Në fshatin oblik të njësisë ana e malit në Shkodër, aty ku një ditë më parë u qëllua me thik duke humbur jetën në spital punonjësi OSHE Zamir Velaj, ka plakosur heshtja. Familja e viktimës ka hapur dyert e mortit, ndërsa ajo e autorit qëndron e ngujuar nga frika e akmarrjes. Policia e Shkodrës ka marrë në ruajtje banesën e autorit të krimit Martin Zefi për të shmangur ndonjë akmarrje të mundshme. Kjo edhe për faktin se dy familjet banojnë shumë afër njëra tjetrës. Banorët e oblikës janë të shokuar nga ajo që ndodhi, ndërsa thonë se e dënojnë aktin e kryer nga autori, pasi për ta elektricisti asaj zone, Zamir Velaj, i cili mbeti viktim pasi nuk pranoj të rilith të energjin, ishte një djalë punëtor dhe nuk duhet i merre jeta. Ajo është vrako të djali. A s'ka faj, mësa me të vrati ujtash. Djalë me kulturë, me edukat, ka punun polici, ka kënë nërhymje shpejt, ka kënë eroje e shumë njerëzve me pozit. A s'ka ka njeri kesh burë, po punëtur është kënë ajë. S'kena pas pse i vënona fort ati se i punëtur ka kënë. Po, autorin këdi unë. S'ka ko shumë se jenë më ullë këto se jenë atë ullën prej në altit të nuk di gjallë. Borgji akumuluar ndër vite që kishte arritur në 500.000 lek ka detyruar elektricistin e zonës Zamir Velaj, që pas urdhrit nga OSHE në Shkodër t'i shkëpu se energjin Martin Zefit, gjë që soli dhe revoltimin e këti të fundit, i cili qëlloj elektricistin me thik duke lënë të vdekur.